Kandidatët për zgjedhjet presidenciale në Maqedoni po paraqiten para elektoratit me qëndrime për integrimin e vendit në NATO dhe në Bashkimin Evropian dhe përmirësimin e gjendjes së përgjithshme në vend. Por në fushat nuk kanë munguar dhe fyerjet dhe denigrimet ndaj kundërshtarve. Për eturin e fushatës presidenciale, na njofton korespondent ynë Isak Ramadani. Gara presidenciale në Maqedoni po zhvillohet përmes një retorike ofenduese, jo aq nga vetë kandidatët, sa nga drejtuesit e partive të cilat i kanë kandiduar ata. Dy garuesit kryesor që pritet të kalojnë në balotazh, Gjorgje Ivanovi, VMRO, DPMNS dhe Stevo Pendarovski, Lidhje Social-Demokrate, ndërkohë po bëjnë një fushat paksa të ndryshme. I pari duket se po synon votat e maqedonasëve me prirje nacionaliste, ndërsa i fundit le përshtypjen se dëshiron të bëhet presidenti të gjithëve, pa dallim përkatësie qoftë etnike apo fetare. Zoti Pendarovski, një pedagog universiteti, takohet me njerëz të thjeshtë në treg, në qarshi, në çajtore, ka vizituar një xhami në Gostivar. Nga analistët ai shikohet si një personalitet me orientim të theksuar pro-perëndimor, për dallim nga rivali i tij, presidenti aktual që po garon për një mandat të dytë, Gjorgje Ivanov, i cili lakmon Rusinë dhe presidentin Putin, gjithnjë sipas vlerësimeve të analistëve. Kandidati vetëm shqiptar për president të Maqedonisë Ilas Halimi i Partisë Demokratike Shqiptare nga ana tjetër nuk gëzon mbështetjen e elektoratit të Bashkimit Demokratik për Integrim. BDI-ja, e cila po bën një kundër fushat dhe thirrje për bojkot të presidencialeve, tash kërkon që një nga postet kryesore si presidenti, kryetari i parlamentit ose kryeministri në Maqedoni të jenë shqiptar. Jetojmë në një shtet dhe nuk marrim guxim për të jetuar, për të materializuar një ide e cila ofron dhe nuk ndan, e cila bashkon dhe nuk përçan kandidat të pranueshëm, pavarësisht se i kujt komuniteti do jetë. Zoti Ahmeti ngul këmbë që presidenti i zgjedhur me konsensus të gjerë politik është zgjidhja e vetme për Maqedoninë. Kritikët e vlerësojnë si të vonuar kërkesën e BDI-s me që ajo është në pushtet që nga 2008. PDSH-ja ndërkohë thotë se kanë zgjerë kandidatin e saj presidencial për të mos u turpëruar para faktorëve politik Maqedonas dhe për të treguar peshën e votës shqiptare. Kush propozoi që zgjedhja presidenciale të mbahet në randin e dytë të zgjedhjeve parlamentare, në randin e dytë të zgjedhjeve presidenciale? Kryeshi Ahmeti. Dhe ndërsa garuesit Maqedonas flasin më shumë për nevojën e zgjidhjes së problemit të emrit të Maqedonisë, kandidati presidencial shqiptar është përqendruar kryesisht tek avancimi i pozitës së shqiptarëve, barazia dhe përfaqësimi i drejtë, si dhe tek integrimet e vendit. Unë di se shqiptarët e kanë dhënë. Deri tash nuk ka pasur mitingje të mëdha. Qytetarët shprehen se fjalimet në paraqitjet e partive janë monotone dhe se premtimet janë tashmë të dëgjuara prej shumë kohë më parë. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.